ne do të luajmë lojën tonë të re. Loja jonë e re quhet i paftuari. Dhe është një lojë ku ju duhet të zgjidhni diçka që është. Jemi gati? Jemi. Okej. Okay. Është verë. Kështu që i paftuar i djemë dhe vajza fillon tani. Është me termos në dorë. Duhet të paftuari. Po patjetër, patjetër, patjetër. Tani, le ta bëjmë çik verën gjallë, le ta bëjmë çik verën gjallë. Po ndarë. Atëherë, topa plazhi. Le fillojmë lojën. Është një lojë ku juve duhet të zgjidhni atë që nuk shkon me tre të tjerët. Jan katër opsione, dërgoni vetëm atë që mendoni se është i paftuari dhe pastaj do i marrim në telefon dhe duhet të përgjigjeni jam i paftuari kur t'ju kërkojmë neve me një pyetje. Po ti kush je? Po ti kush je? I paftuari, duhet thoni. Atëherë, opsionet për sot janë këto. 1. Leonardo DiCaprio. Oh. Ulen sik bazën se të dëgjohet efekti po e di. S'ka problem. Atëherë. 2. Matt Damon. Au, oh, që kanë të mirë gjitha. 3. Kush është tjetër? Ben Affleck. Shpërfaqe. Dhe 4. Ryan Gosling. Oh, çike bërtë. Ishte bazë se nuk bën, nuk të gjuan fare efektet su realizua kjo. Dështoj. Dështoj shumë keq. Mund të ribëhet. Mund ta ribëjmë, mund ta ribëjmë edhe një herë tjetër pa të bazën ka ta bëjmë. Po blesh përthime vetëm. Do të thuash edhe një herë këtë 4 do na fillojë zëra me mesa bot. Pse mizë na çka kemi? Mos e kanë dalë pension. Kaq Leonardo DiCaprio është. Po të mirë me ka. Po po dashura më fundit është 19 vjeç. Tak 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 zemra e Enxhit. Atë edhe një tjetër. Pra duhet të zgjidhni se cili është i paftuari ndër këta të katër. I pari Leonardo DiCaprio. I dyti Matt Damon. I treti Ben Affleck. Dhe i katërti Ryan Gosling. Cili nga këta nuk ka qenë te festat e Sean Combs fitit? Jo, jo, s'është ajo. Cili nga këta është i paftuari dhe nëse e dini pse do të jetë shkëlqyeshëm. Ok. Kaç. Bravo Lendi. We are so proud of you. Tjetër, ikim. Kë mendon ti? Kë mendoj unë? Këtë ishtë që të mos do të që të gjerë. Leon dua unë, nuk e dua në festën ti. Nëse, e parësua të lojen, would you rather? Would you rather would you rather, po. Ak, Mary. Leo DiCaprio apo Matt Damon? Matt Damon. Matt Damon apo Ben Affleck? Matt Damon. Matt Damon apo Ryan Gosling? Matt Damon, po Matt Damon. Matt Damon apo Mark Ruffalo? Matt Damon apo Tom Cruise? Tom Cruise. Tom Cruise apo do të thoshë di çka aktorë kam qejfun, hë? Al Pacino. Jo, jo. Ja, ja. Na Tom Cruise. Po pse pse jo? Po pëlqen Tom Cruise, por nuk është në shitë mia. Tom Cruise apo Robert De Niro? Tom Cruise. Tom Cruise apo Hugh Jackman? E po arritë të më shumë. Edhe Hugh Jackman është i mirë. Edhe Hugh Jackman i mirë është. Kapi të vjetën. Po Tom Cruise. Ta garantoj. Po le të valo Tom Cruise. Po për çfarë janë këta? Për çfarë i zgjedh Enxhi? Për ne, për çfarë i zgjedh kjo? Kjo loja më që pëlqen ky apo ky? Për ti zgjedh. Thjesht të pëlqen. Po pëlqen për çfarë? Për si aktor, për kopshtar. Për kopshtar. Për kështu për të shpikën, për të pastruar pishinën. Ke parasysh ta çunën se të pastroj pishinën? Sigurisht, ata që na ndjekin nuk e dinë. E kuptoj, e kuptoj. E kuptoj. Kemi vetëm ne këtu. Për çdo lloj fantazie që mund të ketë. Bravo. Ja Allah. E ka zgjodhur si përfundim. Tom Cruise. Tom Cruise me Tom Cruise. Shumë mirë. Nicole Kidman të përshëndet. Adrenalina maksimum. Sport ekstreme me Tom Cruise. Jemi në aktivitetin e lojës i paftuari, loja e re kësaj jave këtu në Top Albania Radio në Wake Up dhe kemi këto katër opsione ku ju duhet gjeni cili është i paftuari dhe këtë radhë janë aktor të Hollywoodit, aktorin që Angie i ndron gjithmonë. Po. Zotëra çdo nancës duhet t'ia punotacion. Kam një kopshtar ndryshe çdo ditë. Atëherë, Leonardo DiCaprio, Matt Damon, Ben Affleck dhe Ryan Gosling. Cili është i paftuari nga këta katër çuna? Dërgojeni në 069 442 873 dhe ne do të marrim tani në telefon njërin prej jush që dërgon përgjigjen e saktë. Nuk ka nevojë të përgjigjeni kështu apo ashtu, sira, por thjesht emrin. Jo. E të paftuarit. Po, mirë, dakor, po. Apo jo. I paftuar. Po bëjmë çim ngambë dhe kështu ja. Okej. Le të përfundoj. Shkojm çando. Ja lëm rastësisht. Mhm. Dy zile. Tre zile. Mirëmëngjes. Po si e? Mirë. Të lutem do e lëvizësh pak të makinën se e ke parku keq, duhet ikë për punë. Ça makinë ngjeti zotri? Jam adoleshent. Jam adoleshent. Ka makinë fare. Po ti kush je? Ça makinë ndron ti zotri? Një Porsche
911 gëtë të tërë. Një Porsche 911. Adoleshentët i kanë të qarta gjërat në kokën e tyre. A shkruhet edhe magnet gocash gjithashtu, po gjithsesi është. Varet kush je. Varet kush je. Gjithmonë varet kush je. Po, është vërtet. Mua pëlqen kamionat për shembull. Se ndoshta e marrin vesh kush është. M'fal, kush je? Ryan Gosling. I paftuar. Okay, shumë mirë, e kalove provën. Po pse është Ryan Gosling i paftuari në këtë rast? Sepse ka qenë gjithmonë nominuar për Oscar, po s'ka fituar. Bravo. Shumë, shumë mirë. Shiqur që e mori ai Leo DiCaprio. Të vërtetë Ryan, si e ke? Frenzy. Pra Leonardo DiCaprio ka fituar Oscar. Matt Damon po ashtu, Ben Affleck po ashtu. I vetmi pa Oscar, edhe pse është nominuar 3 herë, është Ryan Gosling dhe ky është i paftuar i Frenzy. Të lumt Frenzy. Gjithu. O Frenzy, po çka klasë je? Unë klasë 9. Klasë 9, që ka një vetëm një vit më i madh se çuni im. Është Te cila shkolle? Po ti bie ti 14 vjeç. Po. Ndoshta 15. Po. Çfarë shkolle? Te shkolla Arsakio. Arsakio. Oh, e Tiranës. Arsakio, shumë mirë. Shumë mirë. Edhe ke një lëndë të preferuar, Frenzy? Kimin, Kimin. Po mirë, edhe pyetja fundit midis Nandës dhe Enxhit, këto zgjidhje. Rrafos në sharkë. Ne ata vjen keq fa Enxhin. Merë, ta ka falur se unë jam me zën. S'ka gjë. Sa më qesh. Gabove, Frenzy. Okej. Mos bëj kështu, pyetë shumë gjë se janë adoleshentë, shkatë adoleshentët. Kanë ndrat e veta. Çfarë? Frenzy të përqafoj. Hajde miru pafshim. Ti ke fituar dëgjon Frenzy ke fituar 100 euro për t'i shpenzuar te Kiss Dent. Ndodhet këtu pran nesh, larg nga stadiumi Air Albania ku ndodhemi ne, por gjithsesi është 100 euro mund ta shpenzosh vetë, mund t'i japësh dikujt në familjen tënde, si duash ti për zbardhime, për zbukurime, e gjithë këto shërbimet e. Çfarë të duash? Bravo qoftë. Ciao. Okej. Okay, faleminderit. Ditë të mbar. Wow. Interesante. E bukur. Unë jam adoleshente, çfarë makinë sot? Të dyja, si ndaj dot. Po gjithsesi. Aba shambërë. Mund të zgjidh edhe ty, nuk e di. Po, opsione i vend. Tashi, jemi jetojmë në një vend të lirë ne anda dhe kalojmë në muzikë. S'ka ndonjë problem. Kalojmë në muzikë, por do bëni vetëm një detyrë të vogël shtëpie. Sepse sonte në Dark, në orën 21 live fillon spektakli i madh dhe emocionues për shqiptarët. Për shqiptarët është spektakli i madh në Top Channel, ku në qendër të vëmendjes vendosen njerëzit e thjeshtë me historitë e tyre frymëzuese. Një program që bën bashkë shqiptarët për të shpëtuar jetë, për të strehuar një familje, për të realizuar një ëndër, për të dhënë kuraj. Kështu që në orën 21 sonte me Marina Vjocën dhe Elvis Naçin për shqiptarët live në ekranin e Top Channel. Yes. Në fakt më zipresim, jam shumë kurioz të shoh historitë e njerëzve edhe histori motivuese në fakt frymëzuese, se ka dhe raste shumë të mira në shoqëri që mund të japin mesazhe shumë forte, kështu që presim sonte, qëndronë me ekranin Top Channel. Merë nada dhe dërgojë diku. Suksese të dyve.